Reali u dorëzua, po, është për fol, por Reali u dorëzua dhe ndoshta ishte do të ishte e vetmja skuadër pasi nëse do të shkon. Mund ta joshte një lëvizje. Sigurisht, dhe nëse dhe do të ofronte Florentino Perez u ofroi lojtarëve si shpërblim nga 1.3 milion euro secilit. Secilit? Po. Tani 500 në mos gaboj për fitimin e kampionatit dhe 800 për UEFA Champions League të hedhura vetëm këtë ditët e fundit. Ndaj ky është vlerësim për skuadrën, ndaj janë skuadra që ecin së tepërmi në arenën ndërkombëtare. Po të shikojmë klubet italiane apo gjermane janë shumë të tërhequr, janë klube që kanë dhe probleme me financa, nuk mund të krahasohen me Real Madrid, se nuk është një lloj si të kesh fituar 14 Champions League dhe 35 kampionate me skuadra. Por unë shoh skuadra si gjermane, Bayern apo Dortmundi që nuk shpenzojnë as pak. Bayern dhe kur shpenzon dështon pjesën më të madhe. Kryesisht edhe pse Lucas Hernandez është nga lojtarët më të shtrenjtë, pastu Javi ka qenë dikur Javi Martinez, ka blerë të gabuar. Bën bërë të gabuara, mundohen të kursejnë dhe pastaj eliminohen në çdo 16 apo në çdo çerek finale në Champions League duke zhgënyer, por pikërisht pastaj përket Mbappes, i vetmi klub që mund ta blinte ishte Real Madridit, i ka financat, i ka emrin, ka historinë, ka gjithçka për të josh një lojtar, por është dorëzuar. Mediat spanjolle kanë pohuar se është dorëzuar, nuk e kam në synim Mbappen duke parë që ky i fundit nuk ka pranuar televizion, ndërkohë duke parë edhe që edhe Messi do të qëndrojë te Paris Saint-Germain i vjen ta ken atë grupin deri diku të konsoliduar për të synuar më pas Evropën edhe se.